Neyse ne ziyağınız. Neyse. Estağfurullah. Magi, jem më mira. Go Magi. Go. Super story is my home. Me ty as dielli nuk ndriçon. Me ty as dielli nuk ndriçon. Me ty shporeti nuk funksionon. Me ty rrezet e dritit. Bravo. Sto, i kom shumë i strit. Bëne prejese. Prejese. Me ty as shi nuk vjen. Me ty as nxevjet nuk funksionojnë. Shka i të thonë. Për ty burrat e në shumë. Jo, jo, s'ko në mujë. No, no. Për ty, jo, grot, po të në shumë. Aha, ok. Shumë se anë i zërë. Oh, hajde, mërgjë. Hajde. Mërgjëm e parë, këtë të janë. Go, mërgjëm. Ka me pështu mërgjimi, ka këtë mërgjimi. Rënë e vëllokësën në më mirë vetëm. Për mërgjimin. Oni, dona, ori me finalja. Vezani që se nuk poshova lohi. On vezani në pësha. I forti të. Forta unë trebu. Hej, macho, mjau! Uri me finalja liri dune, e tash për një me mjau. Kemi thoni i vilin e votave rritë gjdo herë ma shumë. Veç për para ne kujdesim për qilca. Ti veç knaqo këse e luja që është gjdo moment të përshëndesim. Vetoni, Rinori, Bekimi, Lavdrimi, Jakupi, Denisi, Linda, Vanessa, Suzona, Ereona, Buçka. Fjolla dhe 2000 të tjerë nga grupi ashtë falim në zemër Go Winter Dona. Falim diri shumë, lumi onë që ju kam, lumi onë që ju kam, shumë, shumë falim diri, ti dua shumë. Sigurimi për Magnini, për Niko, Niko. 2000 tjerë, ko, pa shifre më allë. Ne, a bujnë me përbalo? Edhe më logari që qënë një vot për persona, vëmë të? Jo mo... Oj, s'me të përnjë. Zatë. Tash edhe ju e të jenis. Eshtë 5 mojë të ju. Qysh këto kënë ato është ka ditë në zemë, ne? Tash ju e të jenis. Lule. Albionin. Albionin. Rrim e fenolin, ma mjën që s'ka orkini. Shumë ka thotë më? O, bënek, o, bënek. O, bënek. Shuj. Oj, Albiona, o burnesh me tri rëja, ke një kapacitet jasa konë, shumë lën familja që t'ka t'je meriton fitonë dhe ke përkrajën tonë dhe në fund. E jo tjerë që ka kene me t'bon më më rana mashtrim e intriga. Kinga, Albiona, me ty, Albenian 007, Laura. Faleminderit shumë për këto fjallë, jo lumë shin goja ta, që është do t'me thonë? Jo lumë goja. Se ko kanë dy veta, edhe ishalla fjallë të tu anë veshë zotit. Shumë faleminderit. Ja, ka emocione, se për një me këtë përmenën rënat, mashtimit e intrigat, kjo me një i vletë gjokë, i kishë, ha, shka me... Hajde dhe ti, bashkan gjitë me njëve me rënat. Hajde me rusha, mirë se vjenë. Kjo batë emocione, që se ledzohë. I tha, bëllë mo me rënat, mashtimi intriga, i thajnë. Atër normal se patë pak emocione. Qishë me thonë, dhe me thonë neve në vëqitë. Respekt. Mësoj, a mund njëve aksoj? Së një, tut një respektu me njëve. A bu mesaje, më. Se aksoj e dhe një. O, kuku. Shku. Magi. Magi. Va, Magi. Jemi e mira vetë. Lule! Lule! Ajde, Lule. Juvi, bon, ma me këto provokime. Mësë provoka. Juvi, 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 juvi. Lule, lule, lule. Si ka bukur me zemrë në mirë, uri me finale në loqë. Shumë faleminderit. Mos u ndalë për kursen e mos birë për e provokimeve si t'i bëjnë tjertë, se je një lojtare e fort, e të fortit sonë manë gjithë. Ti je e para, e ne të folin ata se ta kaninatin. Jem me ty dherën ditën e fundit, dherën ditën sa t'ja arri me marë fitoren. Mos undalë se pak ka metë për me pa dritën në fund tunelit, e ato se ta kanë inatin, ne taninë veç zhurme në trenit. Haha, Niko Magi, keni supportin tonë, mos undalë një se jeni perfekt, të drejt e zemër bujarë, në knaqin me atmosferë, sonte sikur se atë natë. Se bon shëretë.
se bëtë shuret, me Donin Aleksin një natë para daljas. Mergo, përshëndetje dhe për ty, Juvi princeshe luleve të Dona. De Sara, Elisa, Nertila, Ana, Eluela, katër motrat nga Zyri i Zvitrës. De Sara, Elisa, Nertila dhe Ana, Eluela, ju përshëndes shumë, shumë faleminderit, ju dua. Faleminderit shumë, De Sara, Elisa, Nertila, Ana, Eluela, katër motrat nga Zyri i Zvitrës, respekt pa fund për juve, faleminderit shumë për mbështetjen. Katër motrat, përshëndetje edhe për juve, shumë faleminderit. Dhe për ty, të kanë thënë. Po e thash faleminderit. Lule, lule, lule. Kur ora? Nuk e dirë me lule. Leri Duna. Ha, lule. Lule! O, oh, Nikon, lule. Wow. Pira pora. Katerina. Që Katerina? Hajde. Përshëndetje vëlla. Me mas pohet përshëndes ty, Mërgimin, Kenin, Juvin, Leridonin, Albionin dhe Embëlsirën Magin. Niko ti je njëri shumë pozitiv dhe mos u dorëzo kur ti ke tregu një Niko shumë të vërtetë dhe të sinqert, ke tregu se je njëri me vlerësim të madh. Vëlla, ti vjen për një familje shumë të mirë, unë kom pas nderin me najt me një njëri si ti. Ti je person i rëndësishëm vëlla. Dhe dije se m'ki gjithë për çdo sa njëtë, mos u dërzo kur dhe dije se shumë njerëz të përkrojnë, por dhe në Austria gjithë familja ime dhe gjithë shoqia këtu nga Austria ime ty, vla t'i e një edukat, jam krenar se t'këm shok. Drejt finalës vla dije se nuk dalim na, respekte my bro, respekte Erdin për e si vjen Austri. Vla shko farmdej shumë për përkrojnë edhe une vjen mirë që e kom një shok si ty, respekt pa fund. Faleminderit Gureci, faleminderit. Faleminderit Elisha që jam mbërësirë, faleminderit. Këtë ka shkru edhe ty, edhe Kenit. U thash më përshëndetje, faleminderit. Këtë ka shkru edhe Maherët, po thamë. Mu? Po, më një natë në ka shkru këjtëve. Po, Heredini. Po. Po, në ka shkru. Po, në ka shkru. Këjtëve, këjtëve. Në ka qënë ekspres, ekspres gjithë. Po, ekspres, në ka qënë i natë tonë. Po, Nits My Love, kjo e moj gëtë. Kush më ai votu, më kush më ai preferu në Nits My Love. Edhe anaj, edhe në formatin anaj. Po anaj. Te vllaznit. Lule. Dhe na shtike kanë ja neve kundra aty. Ah, po, po, kush më ai preferu? Magi, bravo. Magi, a thash? Go Magi. Vetë zamane këtë nuk shënë. Përshëndetje për ty Magi, e gjithë banorët. Magi jam shumë e lumë të për ty që ti e sot halat e shpia. Para din se publiko shef gjonat e mirat e vërteta se ti e një vajzë shumë rale dhe e vetë vetja. Je punëtore, je sinqertë, për mu je një vëllë dhe ti ke shumë përkrajt e publikut në qatë. Se shumica kanë qenë me dërgu dhërata, për me pa mundësi se janë të gjitha me pagesë. Gjithë se si respekt. Kështu që është shumë që të dojnë e respektojnë. Vazhdo me ndjenjët e tua që i ki për Mërgimin se ti i shprej me zemër, po shpresoj që edhe Mërgimin i ti të kuptan që sa dojmë ti. Magi Adnat që të boni valoni një prank shumë të mirë për ty, sa ty u kuptu se kush të dojnë në shtëpje, kush ju. Po i the Mërgimit bravo se unë gjithë shumë keq për ty, besa, po normal që ti jenë bëtsira shtëpisë. Vazhdo kështu e bukra Magi të uroj fiturin me gjithë zemër se e meritojnë plotësisht. Të përqafoj shumë vjollë që odin nga Belgjika. Forë ca Magi. Vjollë ca valendit shumë të odë zemër edhe kretë njerës të qote këtë përshënda si dua fort. Në me këmë djegin sy, ku për janë shtë brulla, këmë djegin shumë sy. Po shosh, veç të forë ca Magi. Jo mi po po po, ku për koncentrojnë në shumë për më djegin. Kretë trubëll, trubëll. Tupa, tupa për më Forca Magi. Kom harru si, zota naj. A so, ne. Se i kom pos kështë. Ja, pa, kom gëtoj. I kom pos pak si, veç kështë. Pa, pa, qa, va. Si ta kam e vullet. Së dojtë. Shë Niko, jo, Niko. Qërë ka foki që shbjen? Albion, jo, ma ka. Po, për mu foli, të Albion, apet. Se ka foki në të më rrasë, të më bjen është. Që putë, atë e mërë në shëri punë të duba. Hello Albiona, me fat Kurban Bajrami yll i shtëpis, deshta të theme të dërgoj mesaj se ke qenë shumë e mërzitur të dit,
jeni që aty dhe mos u mërzit për ato fjalë se ti thojnë, po prapë se prapë mos kider se si e vetën e kini shumë të madhe se të ndjekin dhe të përkrajnë njashtë, të përqafoj shumë dhe mos rrejë mërzitur. Urime dhe për banorët e tjerë fjesta Kurban Bajramit, ju uroj gjithat mirat në rrugën që kini marë, por ju kisha lutë mos gjykoni rrini qesh nëse bashku se nuk ju kanë metë edhe pak ditë deri në finale. Kaloni një natë sa më të mirë, ju përshëndes të gjithve. Faleminderit shumë për këtë mesazh. Ta zemrën. Lule! Vesh finalistat kanë zotë dhe bërë. Oj, Lule. Në mënën e magi finalista, o. Wow. Se po urime. Urime në kë. O, jo. Qullë të ndonë. Ju vjetë anë mami shpirti, mami të urën finalen që ka shumë e dëshirove t'i arritë qëllimit tëndë, për mes lojes tënde. Ke të reguar që një gotë e fort, e në përmjet sfidash duke i sfiduar vështirësi që të kanë dalur për para. Asgjë në jetë nuk fitohet lehtë dhe ky rrugëtim ishte vërtet i gjatë dhe i bukur dhe plot emocione, si për ty ashtu edhe për ne. Kemi qarë, kemi qeshur së bashku dhe në këtë pikë të lojes emocionet sa vinë e shtohen. Këtë rrugëtimi po i vjen fundi, kujtimet e kësaj loje do ngelen të pashtyruar në jetën tënde, kështu që ditët që të ka ngelur shijojnë në mënyrë më të mirë të mundshme. Vërtet duhet secili të ketë ego për të mbërritur në fitore, por për mua të gjithë jeni fitues në këtë garë. Dhe ato që dolen dhe ju që jeni brënda. Vendoset guri në themelën, ndërtuat trupin shtëpis dhe do mos do vendoset kupola. Ndaj bia ime, dje fitoria më madhë në jetë është të jeshe drejt dhe pa urrejtje. Këto dy gjëra të hani çdo herë, të hapin çdo herë derën e fitore. Së bashku, drejt fitores juvi, Jon, mami e motra në në gjyshi tezja hala dahja, dhe e beni anja dhe të gjithë rejtit të ndjekin çdo minut dhe të përkrahim. Uroj të gjithë banorët se kini qenë gjithë se cilin në mënyrën e vetë të mrekullueshëm, suport të veçantë për banorët që presin të hinë tani në finale tre finalistat e ardhshëm. Përshëndetje të pa fund për produksionin dhe të gjithë ato që bën punën e pa lodhshme ditë e natë. Falënderimi veçantë çdo mbështetësi që deri në sot të ndenjën pranë me votat e përkrahje. Juvi, Niko, Magi, Dona, Mërgim, Albiona, Kenneth jeni ngjyra së bashku formuat Ylberin që quhet It's My Home. Me dashuri për ju, mami Juvit. O mamusho, jeta ime, du shumë kam armalli shumë. Kam shpirt, kam jetë, kam dritë syvet, kam gjithçka. Shumë respekt. Faleminderit. Fituria më e madhe në jetë është të jesh i drejtë dhe pa urrejtje. Mama thotë se ashtu. Të gjitha të vinë, të gjitha të vinë është këna studë një pasë. A ke po kine në kosh? O, që më? Që më e bo më e madhe, du me në qu së dumë, që të duhet. O, se ka përmeton. O, të isha, o, të isha, në së në të isha. Që ta shqibjan kurora mërgimit. Një bëtë shkash. Kenneth! Da, Kenneth! Katerina! Qurë këtë vëte? Qurë. O, mama. Katerina, o zemre mami, të kam thënë dhe në mesaj që për të shikoj qdo ditë. Knaqim kër të shatë të lumëtër. Lumë? Kërcen, lunë, kërcen, qesh dhe ashtu të pafsha gjithë munjetën të ndë. Po, i dhëruhem shumë kërë kalëzën qëfar kemë bojtë nga mërënda në gjithë të vite, kërë i kalëzën të qonë zemra. Jam dhënë fajtore për të gjitha. E ditë të thëmë me falë, nuk... Harruen. Harruen, por besoj se me dashurin që kemi, kalujmë me letë. Nuk duat të mërzit me tepër, por të presë kërë të dalish nga shtëpi, për mua e fitu se modhe. Do desha të isha aty për bëram, për nuk mund da... Juroj të gjithëve gëzuar shëndet e lumëtëri juve dhe familjeve tuaja. Niko, Lejdona, Magi, Juvi, Kenneth, Albiona, Mergo, juroj gjitha të mirat, Katarina, zemër të duar shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit
Katarina. Ce ka këtuat? Sami Vamia. Oj, Katarina. Ești mai tot mai copa. Oj, Katarina. Au këtuat? Këtuat. Apo registrim. Oj, nu se jeme mai mira. Oj, Katarina, ești mai tot mai copa. Respekt, momi Katarinas. Hajde si hajnë hen shpe. Wow. Bëna shem dike Katarinas. Ku dosh me fola të në të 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 Kazanova. O, mergim, o. Orime, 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 mergim. Shumë e ke meritu finalen dhe ja arrite. Shpresojmë që edhe do t'ja shkymish dritat asaj shtëpie. Kjo është. Je shumë i drejt, ke për krajen tonë. Qëndro vetën se kush ka ndjenja s'ofendon, siç po ofendon Magi. Po i... Bashkan gjitet lojës qiftit të mërzitur që ofendon edhe ne të njëtën moment puthën. Shumë fake, sorry. Risi që je shumë i mrekullushëm, limonja nga qati, qerat që po dojnë me i përmendë si përmendë, qerat që po dojnë me i përmendë si përmendë, se po mbjen i nati. Ha, i dole të dojmë të gjithë. Limonja, respekt e shumë faleminderit për të fjallë. Po në ti pak si të sënë me të tropët. A shumë, oke. Qështi më rëzitur në angjeci magi këtë e i zotë. Qështë po këshiru më shumë televizor e ku po këshiru. Kina me pas problem për një me. Limonja. Që ka? Përshëndet dardushja. Po më bojnë sëtoj në të trikat e shkonja, Allah. Ta hallo, qka? Si në trikat e shkonja, më. Këtë tuk, po përshiru shumë, kur po këtë centrojnë, a, kur është shkonja të shumë, a? Mos falë se të tridhet, ati kë ka. A, kuku. Qa? Bolma. Bolma. Tri unë të. Shka përle të zama të që është shkërë. Qa? Albiona. Albiona? Niko, mos më konë Albiona, të s'ki shka banë. Thank you. Qa? Për shëndetje për ty, Albiona, orime finalja me plot merit, je femër e fort, të gjithë aty janë mundu me t'ullë për toke. Keni edhe për ty për shëndetje, je super djallë, jeni një qef shumë i mirë, ma Albiona njeni dytë si zemra. Keni kemi mendu edhe për ty që shkon finalës, onë të po shpresojmë të djelin edhe ti drejt finalës. E me juvi në befasova shumë që ozgjot finalistës, zdi qëfar ka bo ajo të jetë finaliste, ju përshëndes të gjithë banorët, por mos e shumë të Albionën që është si loqë, Hona Kanada. Hona, përshëndet, jë shumë faliminderit, shumë të hozamë. Shumë faliminderit, Hona. Faliminderit. Normal që bevasohen, ta shapet një kejtë me shkuve, kësona, duhet edhe njëri drejtë me shku, njëri sinqerë, duhet me shku në finale, oto. Garant kanë bët diska që në kanë zhjo zemë. Garant që kanë zhjo shumë e drejtë që e shku në finale, diska kipu. Limonja, I'm joke, e lash Denisën të ashtë, limonja, gjithë me në gjithë, sona, të ka për me lavrë. Apo do limon? Apo do limon? Limonja. Shë e kurur, dhe i dunë. Guapën kurur. Dhe i dunë. S'po vinë kurura, jo jo, falim deret. O rusht, të ishe e ëmbër lëkom, o shpirt, gjdo pësheshe jo t'ja ishe qërë, o shërbet, o i baklo më orë, o ri me finolje me ty derin fund familia Bajromi dhe Krasniqin nga Bermeni Gjermanis. O, faliminderi shumë, shumë faliminderi familia Bajromi dhe Krasniqin nga Bermeni, o ri me Bajromi shumë faliminderi. Kërë shka përdes me cigore, së të shvijë. Qa me bo mërnik, ashtë zotin. Ke ne e thinë, ashtë që e rrë dhe një, të pak tëmë. E beke. Po ta një, la gjolem, një nga shë. Për shëndetje keni, të them me shumë sinqeritet je yllë fare, ke shumë vlera njërzore, jemi i forti të betohem të të përkraj me votat dhe në fund sepse merito. Je shumë njëri me shumë vlera njëzore, më mjës ka iqë. Për shëndetje dhe për Albionën. Jeni qift shumë i përkryje shumë, do kishim dëshirë të takojmë live. Me shumë respekt të desëri, e dashëri, stafi, Anisa, Erën, Beauty, Zyrich, Ordikon.
Shumë shumë faleminderit për këto fjalë të kaq të bukura. Ju falenderoj nga zemra dhe shumë respekte. Faleminderit shumë. Sa pa më thonë Albion. Sergio. Ha ha ha. Shumë interesant jeni. Pse ç'a tha? Na të vetëm që shkanë qatë këta më knaqë. Grupi. Jo grupi. Grupi Larasta, të mërë në një teatrë. A, bravo. Arbionë, që të ashtë gëna në qaj. A, ledzove këtë maga. Se po ka bo veja, si ledzove mirë Albionë. Albionë, s'ka me arru kore. Sikur së shqipë shë mirë. Hej, së për shëndetje për Al... Unë arrujme. Për shëndetje për Albionën dhe Gjikontin e It's My Home Kenin. Unë këtë radhë të shohë e shikoj vetëm për Kenin edhe Luizi nuk më ka bo për shtypje me shikusës a Kenin. Sa i përket finalistave të mbrënshëm është një çudi shumë e madhe. Ju përshëndes për zemërsisht Kenin dhe Albionën. Heslishën kryse anë Hanover, Prizrenë, në ka quk njëherë. Faleminderit shumë për mesajën edhe faleminderit shumë që pona për cilë të ankohen, për shëndesin shumë edhe shumë për shëndetje për ti. Shumë faleminderit, vllai, Gjikontin dhe ti, shumë faleminderit. Gjina të mirë që da të kina që ditë. E, po që dija të dodi nga për edhe të shohë. Gjina shumë të mirë. Që di për shambull është edhe Albionën finale, ki drejtë. Jo është që di. Shumë të mirë, në që ta i një që ditë. Për që të pajtu nga me ty. Respekt ti, anë dhe për zënë. Që të pas da folë mirë, që di të vlau të që Albionën finale. Që di të. E, a që të pata nga... Amina. Amina, që di të qysh. Se, ku? Tha që është Albionën finale, au që ditë. Po, lije, bësh ka për... Më tha që ku doli Amina. Po, he që ti nga se kësh... Për... Julen! Gjose është i gjatë me rezone. Ja, për më djekin të cilë, e bukra Lula, wow! Të fare e më rjutua. Urime si fillim finale, se arritëm e kratë tuje, jo në shtetë kratë tjerve, e kjo është merite jotja. Ti, se gjithdo sen, e ki bo hapta, zë nështa ma hapë se dohet, se i thojnë një fjallë, këshu që mos ndiko loq, heq, heq, bala. Vazhdo se e ki për krajën tonë, se i ma mira, pas një dyshim me Nikin në krajë. Kini me ja të regu ftyrën e vërtet, pa aty në dy banorve, se na kanë mashtru bol dërëm sotë. Lullet presim e fitore. Shumë faleminderit! Dhej ditën e fundit! Dhej ditën e fundit sa të jam të... Bolle i kom zbëllu, së dhej ka me t'mo. Hadë të. Hadë të ne atë që. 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 Unë e këmë thonë, vjem njërë se me insistimin tem, bëll, 3-4 vetë nëse e kanë kuptu, në është mjaftën. E limon, ja. Bajromi dhe krasni që ke qaj apo? Musë të ka ka bërë? Për? Magi! Ajde magi, godet magi, bravo me një gol. Gol magi, urim e banisa, bravo! Lëzë manek. Magi, të adhëroj si përsen. Je ma mira, mos e mërzit për asë gjatë, të kam kuptuar se ti më bënë për brenda në djenjat dhe nuk i shprej kur mërzitesh. Me dike, vazhdash të si që e hapër dhe e drejtë, je shumë e zgjuar, mërgimit i them që po të bënd të dikush të njëjtë në gjatë që a bënd të magit, të flesh me dike dhe të përqesh dike tjetër nuk është të bukur, po të po të ofenduar me gjithë respektin, me ndohë së kur të bëjt të njëjtë në gjatë dikush të mutra ose vojza jote, më sluan me ndjenjat e një femre. Bërë me burë dhe mbaj njën bej luj me gjarët e tjera, jo me ndjenjat e magit. Magi, kukën, lartë dhe përpora, Ani, Lëndën. Ani, faleminderit, po nuk besoj se është ashtu, po të duar shumë përshëllat. Shumë për më të bëlluën se te. Po, e këna njësë më pëllohë, të rëmuji si të rëvjet. Ka e ku përkët cëndruën a kështu, ku për më vjekështu. Skup në minë. Mërgimin... 2 morë, e ignozë. Njefta. 2 si ka... Mërgimin i ka 2 sa 200? Limon një gëdet.
Mërgim urime finale, jem i gëzu dhe na dhe ma shumë se ti se me të vërtet e ke meritu si askush tjetër. Të urojmë sukseset dhe përfitorem për krajen tonë e ki gjithmon nga Zvicra. Të përshëndes me shpirt e me zemër Merita CH. Nime mos të arrej të përshëndes edhe Kazanovën Kingun e Kumanovës në poç dëve. Faliminderit shumë Merita CH, trujt zote, shumë shumë faliminderit. Kazanova në përshëndesëm. Kazanova në zëneve. Kazanova në Kingun e Kumanovës. Edhe Merita, shumë faleminderit Merita. Fakt, jam interesuar me ditë kush është Kazanova. A donim kryshtore se dal? Kismet, po. Kismet e kena lona, kam marrë shko. A më të meri? Kam bosët në... Magi, hë, mag. A ledo? Leredona? Përshëndet, oh no. Kush? Përshëndetje zemra e gjyshit, urimi finalja. Dhe shpresojmë me fitore të fala nga gjyshi Musa, gjyshja Selveti. Doja lumi, vjollca, mami, avushi dhe motra cila dhe ashkonja të duhem duna. O, faleminderit shumë, karomolli shumët, po, bob, karomolli me nejt me ty me full me bajt, karomolli si pur. Shumë, shumë faleminderit, minze për pres mi po, të dua shumë, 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 keve ju du shumë, minze për pres mi po, faleminderit. E, gjyshe. Gjitha e ndri gjithë me një kësa. Për, kam? Albion. Më kam hëtë. Albion. Nga Kastro. Kastro. Albion, a forca se shumë, kikiri ka jenë këta për ty. Thojnë 300 keqe hojnjë të mira, më ty shaj s'putalojnë vesh për të forcojnë ma shumë. Masi ty të shumë finalit ta shekore e keni e niko paketohet që t'jave del, ka dal, ka dal, Kastro. Kastro, faleminderit shumë për këtë fjallë, përshëndesim shumë edhe... Shumë faleminderit, Kastro, e gjigant respekte. Faleminderit shumë. Ja nisi për shkaj për paketu, në? Urim se isha. A thasë që da që t'jo? A që t'jo, pas në avar. Kikirik. Unë kështë të një stash. Në bu një kikirik. A dhe qena? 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 Na, e kalzojmë vetën. Unë t'ashtë respekt për shdo mesaj. E, ku që u asë që ma? E, kam ati vilo dhe mesaje, që me Lule! Tash të këshu shakë me thonë që i tonën, kur del t'i kemë. I thamë hajde. Jo, ma lezone. O e mirat mirave ju, e shko ka peqat fitore mos në lodhë ma shumë ha. Kim bështetje maksimale prej nesh, e respekt për ty fitoria shkom për matë fortin e ma e forta jeti. Për shëndesin banort, Nikon Magin Donën, keni se e di e se knaqët krejt, ha ha, s'kem ka e qojmë pa e përshëndetje dhe Albionën, edhe pse se ka meritu as pak se obo kja metë për një prekme me farthu se kishe qerë burin e ju shkri në dorët. S'kisha pa njëtën te me provoku dikon me të ngollë me të fare, se ta shu bo hitë në rjetët sociale provokimi ma i ri 2023 me farë, fal jush, ha ha ha, lunde je lule borë. Po ha ha ha, dhe që me dhamë. O, zot, shumë faleminderit për këtë mesazh. Me zërë për pres të shumë këtë hitin e rrjetet sociale me provokimet e farës. Ka, ka, që një bu. Risi, risi. Kushe diso e dojë që përnda. Po, kërë një i vitit. Ka me fora e të reagu, parë kumë, kumë, pa, pa, kumë ditë që kanë gjitë ato. Qysh më zmu për o nërvëz, ma ka prejk me forë burë. Nese mas nese i binë forë. Bu? Kja e thët burë së dhe jo. Ka nga si një matë. O, qështë, a gu gu. Për Nikon, u ditur. O, mërgim, ta fitova basë në dhuratave. Ty gëllë në lingë, ba. Pse?
për finalistët që merrni më shumë. Përshëndetje juve më të mirë. Ju uroj shëndet dhe lumturi posaçërisht motrushës Liriduna. Të uroj sukses. Një peshka jam fitore, pas fitore skënar me ty unë e Ramizia. Unë e Remzia nga Franca. Dashamiri Bob. Dashamiri Bob beston Sabit Ramoni dhe më shumë shokët e tjerë. O, faleminderit shumë. Urojmë suksese kampionatin e finales. Dona nuk je vetëm, na keni bashkalisë dhe mërgjër. O, faleminderit shumë, shumë, ju që një të më përkro. Remzia, o paska po sami, Remzia. Remzia shumë, faleminderit shumë, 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 shumë. Faleminderit edhe keq shokët e popës tëm, keq ajo në munu për mu, shumë faleminderit, inshallah nuk ju zhgënej, shumë faleminderit. Ju dua. Zhgënjej. Sot ka thonë, po, Remzia, një tjetër. Po, Adi Kanodës, Remzia, po, ai tjetër që ka fos. Adinej, se shumë faleminderit. Po, po, më shkujnu. Për ne, ko ne kishom njëri kë. Ja, po, këtë shkujnë të Albiona, më shkujnë edhe për mu, se të Albiona se për mu, njëri. Ska lejtë është panë të në. Për mërgime. Ajeti. A, Fejzal Ajeti. Fejzal Ajeti. Për shëndes në. Kazanova është. Urime fitoria o mërgimo. O me falë se vahabita se nime vetëm finalja ke. Fitoren të oroj të djelen pas në nditve. Në nditve. Forca mërgo, mos aroj e shkupjan që ndrë dhe banët të ndije mirë si deri tani. Mos u merë me tjertë që viktimizohen se si avlen me hargju energjinë se të duhet me fistu fitoren. Përshëndesim shkupjant me loqkën e zemrës. Respekte për ke shkupjant, kushe ka shkru, faleminderit shumë, ju rujtë zote. Pa, s'ka vjetë Kazanova, s'o më rgjimo. Na, është bërë këshu hit kjo. Pa, edhe Albionës ma heret, oj, Albiona. Shme, ishtë me kopiu, jo, se shë ditë gjatë jetër ishtë kopiem. Ha, Lule! Haj, Lule! Ja, ja, është këtë se ledzoj do të fare. Ledzoj me kem. A, musit në të mdhim. Shuj që për ledzoj. Lule, Juvi, jem krenar me arritjen tonë në finalin e madhe, të It's My Home, edhe na si për kras të ashpedim se vota tona pas kanë shku Korrekt në adresën tone, pa manipulime. Juve shpeshtojnë se një femër e fort, e s'po kam qef mu përsërit si dikosh. Vesh po du me thonë se je veçant, në knaqe zemrën, me qëndrimin tonë në këtë shpit madhe, të Kosovës, lëmë nona për qikin e vetë, se për te tonave lojes ke tregu se jeni qik edhe për familje, me pregaditje tonë dhe tre mujdet për krejt panor pa për te, s'vashdo kështu si qje se je te për e mirë, e mos ndryshop për kurse, na vjen ketë se po maron që këtë format e skemet për cia mos i qimësu, juvi të uroj fitoren me krejt familje ngashi, edhe son të me naknu do balada ndarkë se kem nevoj edhe për muzik, lule fitoren. Familja Gashi, shumë faleminderit për këto fjalë, jeni më të mirë, shumë faleminderit për përkrahjen, ju dua. Edhe në darkë ju kënoj balada, mos flini. Po, unë e kom i qitë me zërë. Vëmë u afro, kemë i kam që. Shumë të vogla. Vajtë, si kam shkujtë ato kështë të dy. Po veç për që kam në vendzua, të pak. Shumë të vogla ishë. Për, ishë të pe. Lejdo, në he, lejdo. Albion, në. Urime festa e Kurban Bajramit mbretresha Albiona është shumë e qarqe fitorja është e jotja, askush s'ka dhënë më shumë se ti aty të tjerët kur të folin tema atyre ti je në çdo cep të asaj shtëpie, ti je kryefjala mos mundohen kot, ta kish parasysh se ke një publik në basteje dhe fitorja është e jotja, lo shkomane të përshëndes nga Zvicra, Meli i Zvicër. Faleminderit shumë të lumë të goja, ishala edhe fjallë të tua në veshë zotit. Mua. Ka këmë jashtë. Këtë? Këtu në ka pasan u dëshka, nësë më në me qëpëti. Po të morë me ta e rëmë të zuftë ju në vërqet, o me, se më të zhamorë me ta i kishë minu se është të amën që ajo se praqite. Po s'ki në vëjmë fërë ndërvajt. Urime festa. Urime bajromë. Urime. Rëjle e dojnë. Ke gjithë gjitha sot në vëta. Parashikusë.
kam e blek jatë në tarë, në në këshër. Ta shikoj. Duna ime, vajza ime dashur, qejt, loq, vetëm qejt, pas stres, pa asnjë nervoz, unë jam e ty, shkojmë hap pas hopi, ndal nga, nga dal me kujdes, por gjithmonë sigurt, do të jap gjithçka nga vetja ime, që ti të ndihesh e sigurt me përkrahjen që ke, ti qika jem, rri ajo që dhe jep maksimumin, dashuri për shikus dhe maksimumi respekt për banore. Dua t'i përshëndes. Magin, Juvin, Albionin, Nikon, Mergimin, Ekenizin. Jeni të gjithë të mirë dhe respekt për ju. E për ty, Duna, e din ti mirë, ta jap shpirtin dhe zemrën të Don Babi me një kalablak, mutra. Dhe vlezën nga familia Ramoni, nga Belgjika, Kosovë, Suedia, Gjermania dhe Zvicra, Sabit Ramoni. Faleminderit shumë, shumë të du shumë faleminderit. Faleminderit shumë, baba i Donës, që na përshëndet gjithë edhe neve. Faleminderit baba i Donës. Deja hap pas hapi të dhe kaj lënë, si gajtë. Që i the? Këtë dhe shë dhe dhe këtë dhe po dhe lënë, ta shë se finale në prejkë, pa i hap pas hopi. Ja i lënë, në thashe, dorë publikut finale arë burë. Lënë, s'ta më imti, vazhdo, sape. E dhjën, tha, hap pas hopi. Sigur. Që ti jemi sigur, ta? Po, po. Sa i lënë, se që. Kjo është, e është, e s'nu një hap, atër tjetër. S'kina që mi thonë, valaj, që ka thonë i ka dalë. Për, për, juve. Ha, lule. O, po, ne dyja një jena po për cigare. Raha, përshëndetje për të gjithë ju. Ishte gënaqësi që ju njoha. Juvi vazhdo ashtu siç je. Je një artiste e vërtet, një këngëtare me bagazh të madh. Tash ke një mik dhe një koleg jashtë. Me qëra fjala, pulat ishin ide imja. Haha. Suksese për të gjithë. Le të fitoj më i miri me respekt Raha Tukulok. O Raha, ta zemrë shumë faleminderit. A ke dhënë vaj? Përshëndetje. Gjithsesi pulat i gatuva unë. Kështu që mos më hynë të rënë. Faleminderit shumë për këtë mesazh, edhe të përqafoj fort, përshëndet edhe familjen, Tukulok. Tukulok. I kam thonë në burrit, kam i thonë Tukulok. Ishte si janë rajem. Rajem fika. E kena. Këtë si pulla t'i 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 Më së në zjera automijet Më së në zjera automijet e gjera gjera Që e dhe një komand të fund? A ma t'i pak fund më? Qullë të fund t'i gora Gjegjama ne Puna që orë të gjegjama Nëse janë shumë, e mirë Kastro, ta o gjyëqken Oj Magi, e shumë e mire, sinqert për shërë. Banë kujdes edhe mësë ullë vetën për asë një moshkull, edhe para juvit mësë në nështrasë. Jeni që nëherë ma bukër, ma të rejtëse. Kastro, të sërim. Kastro, falem në diret. Amo, në nuk e ullë vetën për një gjollët, amo në ullë në më në gjollët, përshu që të përshëndes, të ozame, juvi është luqëk. Kuri me fesa, Kastro. Kastro, gjyëvisia kam së në dhunë që është shumë e bukër, Kështu të rritë se falim dhe rritë. I pas kemi e të pikë, si ti ka se. Gjdo komend t'i dhe të përmonë. Ka sa të ardhëm ty? Njimë. A ne keni kohë në kohë, kina? 2 korore, pas. Se të vje korore a këtë delë? Per? Albionën. Kënë të ishamë me kohë me gjatë distancën, se këtë... Qaj këmë bëvejtë? Përshëndetja Albiona, fillimisht urime festën e Kurban Bajramit, porosia ime për ty do të ishte, kokën lartë, regulo kurorën, ata që vërtet të duan dhe të meritojnë, do të pranojnë dhe do të respektojnë, mos haro qëllimi disave është që të thejnë krenarin tënde, karakterin tënde të fort i cili i mungon natyre. Qdo gjë është kaluse, do të rimarësh vetën, të mbështes të e në fund Ona. Ona, faleminderit shumë, të dua. Ti e në tanë të fort, për të asë pëdim. Juve. A i ka të fort atë buta, nuk e dim, se tash ka ndryshu pak. A ken? O në urime festa. Në thuki.
Atë dhe mërgimi, bravo. Juvi, lule! Dhe, ka lule. Ketë me lule të juve. Edhe lule për shkujnë atë. Ka bohet kjo lule. Ah, e dashur Ventila, jemi familja Balla nga Austria, e jam fans, e jem fansat të tuj, e me vendimin e votave, shpalljen tënde në finale, e ke kallzu veten, se e lojtare e fort. Alegria, energjia jote në atë shtëpi, shihet tash i qartë, s'ka nevojë për fjalë. Tash çeli dyrt e pritë fitoren, ti përpara e tan mbështetësit tuaj mbrapa teje. Juve të dëm të përkrajnë familja Gashi. Familja Gashi, shumë faleminderit. Edhe familja Balla, shumë faleminderit, ju dua shumë. Edhe jam shumë e lumtur që ju kam ju për krasmit. Jemi familja Balla. Lula! Lula! Dhe dhe hit Lula. Me Lula për shkrujnë shumë. Me Lula. A de kenë dhe? Për Nikon. Për Magin. O, Magin. Juvi Magin. Forca Magin e finale. Lecë më Nikon. Mu i shamë. Qumë komë të zëmë. Plus ka thonë Niko të lutëm lecëzoj. Qumë qumë për komë. A, Niko të lutëm lecëzoj dhe avash nëse mundesh. Oh, për në ma? Për shëndetje Banur. Për shëndetje Magi. Jam një mbështetëse e jotja. Dhe kam djekur që në sezonin e parë, ke një respekt maksimal nga ona ime. Për vajzën e sinqert, punëtore, të thjesht, të fort dhe të dashur që je. Me plot kuptimin e gojës, je një vajzë, një femër, e dim që tash gjelozia mes femrave është përhapur shumë, por ti je një ndër të vetmet aty që nuk e rreshtur kur se bëri komplimenta vajzave. Respekt. Edhe pse shumica ta kanë marrë për dobësi. Për ti e ke shprehur, gjaja bukur është e bukur, edhe pse mos pranohet, femrat për femrat. Unë nuk do të them hiç dorë nga ndjenja jote për mërgimin, por unë do t'i them diçka mërgimit. Tregoj sinqert me vetën dhe banorët aty në shtëpi. Atë kujtohet dita që keni qenë para kamera me qërinë në dorë dhe që ju të dy i feket. Dhe kur edhe drita të feken, e thire Magin dhe shkove e puth. Atë kujtohet mërgim? Po. Qashtëm. Po është jërgonit të famshëm, a jeni puth. Mëstuj jo se e din që puth. A jeni puth? Vazhdo. E, po puth. I them Magit... Nasë mojnë akur gjo. I them Magit, bravo për dërimin që ka dhe që nuk është munduar kur me të nxjerë keq, e vërtit. Niko dhe Katarina, një respekt e madhë për ju të dy. Shumë falënderit, respekt edhe për juve. Niko, fjalët që thej për Magin sot në orët e para të mëngjesit dhe mbështetjen që ju keni për atë vajzë, e vlerësojmë pa mas. Lëm prindrit për fëmijët që kanë rritur. Shumë faleminderit, respekt maksimal. Mërgim fjalën mbrëmshme fake, ti e kuptove shumë mirë që nuk ishte për ty si person, por për atë që ti thënë lidhje me Leridonin. Apo e kupton? Në lidhje jo s'e kuptoj. Vazhdo. Të dhja të thënë, mërgim fjalën mbrëmshme fake, ti e kuptove shumë mirë që nuk ishte për ty si person, por për atë që ti thënë lidhje me Leridonin. Çfarë thash? Të vazhdoje tash. Të kujtohet atë natë, të kujtohet atë natë kur Magi të tha, e di që ti e meriton ta fitosh, po ndua me shpirt që ta fitoj Leridonin. Mendoj se duhet të kërkosh falje dhe të japësh një përçafim si ai përçafimi që jep shef tas banorëve. Kush përkon për ty? Për ty. Lexoj më nik. Ju përçafoj të gjithëve dhe i them Magit që ndoshta nuk e pas vota mjaftueshëm. Por dije që ke respektin e shumë njerëzve të thjeshtë. Të puth fort, Zoj nga Itali. Faleminderit shumë Zoj, to zamën këtu fjalë shumë të bukura. Unë veç të ishta mi thunë se Zojës respekte për mendimin tonë, se i pas ke këshirë ketë që ashtu që duhet, veç mos arro që unë e Magin me zorë, as nuk e marrë me puth në rjargon, as nuk e marrë Magin me zorë me puth, shtu që i na kina ronë pajtim të dytë. Nuk e mohoj kur gjo, mirë na pas ke plëqe dhe respekte. Respekte Zoj nga Itali. Faleminderit shumë për këto fjalë të mira. Jo, më të ke. E pas ka sqaruar tamam. Çi thash, këshir Magi tash atë të marr më të mirë për me fitu votat atë. Aha. S'ka pas ti ide. Jo, është në dimë janë, po alo. Jo, ti vazhdo mendë. Më kam mënuar sa kishin marrë. Kishin loja. Rëbën vizja se dhe ratë. Zhe se shijen krejt për jashtë. Pik për prese, pik prese që i thomë në. Që kjo është fonë se vërtet, që e përqet zë detaj. Për?
Juve, apo Laran Juve. Jo, nënt. Kënë që dhe s'na ka një mundi. Valaja, që në me të. Rime finalja. Hajde Juve. Pasa përmenda e mu se ku ka rëndu. Po afrohet pak, na shtip me rritë shkronjat. O Juvi, o Lule, prapë. Se kështu po të rasin krejtash. Shka që t'ja, ma mirë se... E ja la emri në dytë Juvit. Urime finale bukuroshe se... Ja dole, mas mire, e kam besim ty se kime shku dërin fitore. Kam sa ditë që shkruj, se mëse e jam t'u nalë veten, vetë se s'du me gabun fjallë, që ka i foli, po tash jam bindë se duan, duna mi thanë qëto fjallë. Një natë, kënet, e përmeni lojen tane, e nanën tane, si zoj gru me vlera të pa diskutushme, një nanë shqiptare, që ka vujt me dy qikat e vetme, pa përkrahjen, e erdi, mi dalë në krah, e mi adhan një këshilë qikës vetë, si qdo prindë, se banë me fmine vetë, e kënet, tha, se nana jote të ndroj lojen ty, se su as pak e vërtet, po erdhë një nan e përkushtume për e vlat vetë, si nana e tina që erdhë njët e marre, se po përmeni nanat për lojke nëth, që ka që pata për ty, se s'po hyma gatë, se e ki balë lukë në tana antë me grunë tane. Juvi, jem me ty loqë, se e lojen tane se ka ba kush që aty dhe mosu zbraps, po shko për para kalzës i një femën e fort, se vështërsit i përbalon mas mirë i lule, turojnë fitore me krejt zemër. Niko, Dona, Magi, jeni dashuri. Lule, mos u nalë të përshëndesim motrat nga Gjermania, Lenida e Leona. Lenida e Leona, shumë falinderit për fjalët, po gjithë se cili të regon karakterin e vetë, kur hynë pun edhe familia, dhe më thënë nëna që vinë, si që kardhe dhe kenit, kardhe dhe nëna ime, për një gabim që unë e kam pranu, që e kam bërë, besoj se gjdo nënë do e bënd të përfmin e vetë, në gjdo loj vërtirësie, kështu që nuk e vrastrunin shumë, respekt për mamin e kenit, edhe për gjithë nëna shqiptare, faleminderit për këto fjalë, përshëndes shumë edhe faleminderit shumë për përkrajen. Faleminderit shumë Lenida Leona. Respekt që për nënën tonë në ju, po, nëna ka ndrovi Leon, se mos kishtë ardhë mami të kështë vazhdu, këtë gjokon fundet di dhe veti. Si dijet kanë? Së lutë të quni që kishtë ardhë të kështë vazhdu. Generalisht pak, mas dhe vazhdu. Unë kam respektu mamin tim. Mas dhe vazhdu. Ndrovi pa Leon, së n Këtë kom thonë, s'ka lidhje respekti për nënën tanë. Oke, mas të dhe ota për. S'kom së tërgoj mund nga së respekti. Ajë sa shvinë atë ju, po mësë të tërgoj. Dhe, këtë nga, për kësha? Mërgim, Kazanova. Mërgim, Kazanova, bu. Kazanova, oj, mërgim e oj. Ma të farar. Ma koka po që më nëjse. Ndë, ndë, test mikro asë një zohë. Shhh. Ha, shko një atje, shko një atje. Shujtas. Ndëru, dijet, matë mallin vend, King, Kazanova, King i Kumanovës, Kazanova e Devlaci, kur ta lezova mesajin edhe qova në kumë për ty se javlen, respekt e Kazanova, pa fund vlas, po di që ishë më të falenderu, në maksimum. Oke, a e në të rëmë si kush ashtë, e po në gëna, mërgjim a i gati, ta o zemrën ta o. Drum dera bani, erdhe Kazanova, mikë numer gimit, t'fala Kumanova. Mos t'u i harrova, mos t'u i gabova, mergim bretin, on e vëzova. Rruga shumë e katë, mos i bjerë pishman, qaj e kryt nalë, dhek zohi babinan. Qoqni, vlasni, kretin kratina, përna kope keshmja me disa viktima. Bolloj albiona me lote krokodilit, mos me nose këto mun ja zen u dhën t'ingjet. Oj, Kazanova, oj, Luan, oj, Legim, e pas ke kallë, ke, ta o zemrën, o King, s'ka pjallë për t'i Allah. Lumë, do, Kazanova, shumë, të falje për një. Shlonë dhe një herë, lutëm, shlonë dhe një herë, po, po. Lonë të hitë, që kjojë. O, ma një, shlonë dhe një herë. Që, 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 një zanë, volum. Ashtë një zonë. Volum. A furt e pasë në bëma. Volum, regjia. Oke, a e në të menu si kush ashtë. Për në gëna, mërgjim a i gati, ta o zemrën ta o. Drum dera
Boni, erdhe Kazanova, mik numër gimit, t'fala ku manova, mos t'i harrova, mos t'i gabova, mergim bretin, unë e votova, rruga shumë e katë, mos i bjerë pishman, qaj e kryt nalt, dhe gëzohi babenan, qëçni, vlasni, kretin kratina, po na kope keshmja me disa viktima, bolloj albiona me lote krokodilit, mos me nose këto munja zen u dhën kingit. O, ta o zemë, no, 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 no. Ta o zemë, no, kim. Bënë e sa më nërojë, zë. Respekte pa fund për ketë, Luanje. Faleminderit që ma ke përmend emrin edhe që jam kaq e rëndësishme. O, kryno. U kryno, cigore, cigore. Faleminderit shumë njerëz që jo. Bënë me rale që të video. Po, virale. Limonja, Merita. Shumë faleminderit, Kazanov. Ta o zemë, no, jo. Zuja, po, po. Zuja, vetëm ne? Ajradin për eci, faleminderit shumë, edhe kush më ka... A, e pas ka dje, ka zanon. Edhe kush më ka përkramajt harrova të ju. U më jala, bju... Ka zanon, ta o zemrën o king, s'ka me ty, e pas ke djek, e pas ke kallt ketë nejen, ta o zemrën, fjall me ven, pas ke fol, t'lum të vla, trujt zoti ty, s'ka më fjall ma shumë për ty, o king. Edhe limonën deshta me përshëndet, Merita, edhe i mesajji për vendazve që më kisharë respekte pa fund, ju du shumë. Kazanov, kingi number one, respekte. Fuck.